Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Komisioni i Venecias i vlerësoi si abstrakte pyetjet e gjykatës kushtetuese në Maqedoninë e Veriut mbi ligjin për përdorimin e gjuhëve. Në të thuhet se sipas standardeve, shtetet duhet të marrin të gjitha masat e nevojshme për të siguruar të drejtat gjyqësore të minoriteteve në sistemin gjyqësor dhe të sigurojnë mbrojtje për gjykim të drejtë duke përfshirë dhe fazat hetimore dhe paragjyqësore konkretisht në kontekstin e procedurave penale. Në të thuhet se detyrimet që lidhen me procedurat penale që synojnë garantimin e të drejtës për një gjykim të drejtë për të akuzuarin përbëjnë thelbin e rregullores mbi përdorimin e gjuhëve të minoriteteve gjyqësore. Megjithatë, këto janë standarde minimale dhe asgjë nuk e pengon shtetin të garantojë të drejta më të gjëra gjyqësore në procedurat gjyqësore me kurth që të mos pengojë administrimin e duhur të drejtësisë. Kryetari i Aleancës për Shqiptarët në Maqedoninë e Veriut Arben Taravari thotë se fatin e popullit e shohin më seriozisht se emra të përvetshëm. Përmes rrjeteve sociale ai komentoi se nuk janë taksi që mund të përdorin për transport dhe as varg shpëtimi. Ne jemi Aleanca për Shqiptarët që punon vetëm në interes të njerëzve, thotë në reagim Arben Taravari një ditë para takimit me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, Histria Mickovski. Shefi i Maqedonisë së Veriut do të presë përgjigje të qartë nga kreu Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari në pyetjen nëse ai po bashkëpunon me BDI-n. A është e vërtetë që ekziston një marrëveshje midis partisë së zotit Arben Taravari dhe Bashkimit Demokratik për Integrim që në të paktën 5 ose 6 komuna ku ai do të nominojë kandidat, Bashkimi Demokratik për Integrim nuk do të nominojë kandidatët e vet për kryetar komune, do t'i mbështesë ata në heshtje. Kjo është e papranueshme për mua si kryeministër, tha Histria Mickovski. Nga ana tjetër, kryetari i LSDM-s Venko Filipçe vlerësoi se vendin e pret një periudhë shumë dinamike. Ai tha se nuk është takuar me Taravarin, por nuk u përgjigj nëse ka mundësi që socialdemokratët të bashkëpunojnë me të për zgjedhjet lokale. Opozita maqedonase pretendon se koalicioni i qeverisës është i brisht. Kryetari i LSDM-s Venko Filipçe shpreh dyshime ndaj deklaratave të kryeministrit se shumica qeveritare është e qëndrueshme dhe nuk ka probleme brenda koalicionit qeverisës. Sipas Filipçes, koalicioni qeveritar nuk ishte i qëndrueshëm dhe siç tha ai, këtë e tregojnë faktet në terren ndryshe nga deklaratat e kryeministrit dhe funksionarëve të tjerë të qeverisë. Kryetari i opozitës tha gjithashtu se po hyn në një periudhë dinamike në të cilën pritet të shihet zgjidhja dhe se çfarë do të ndodhë me koalicionin qeveritar. Vlen ofron përpjekjet për thithjen e investimeve të huaja në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në një kombëtesë për mediat, ministri për çështjet europiane Orhan Murtezani njoftoi se ditëve të fundit ka qëndruar në Japoni për të zhvilluar takime të frytshme me përfaqësuesit e agjencisë japoneze për bashkëpunim ndërkombëtar dhe personalitete të rëndësishme e biznesmen në Japoni. Nga Vlen thonë se takimet të tilla shënojnë një moment të rëndësishëm në marrëdhëniet mes dy vendeve. Deri më sot Japonia ka investuar $421 milion në projekte kyçe për zhvillimin e Maqedonisë së Veriut, thonë nga koalicioni Vlen. Rajoni. Kosova vijon të dështojë në konstituimin e kuvendit. Për të 11-ën herë me radhë shumica në pushtet tregoi se nuk i ka votat për zgjedhjen e Albulena Xhiut. Pro votuan 56 deputet, një kundër dhe nuk ishte abstenim. 56 deputet kanë dhënë votën për, një kundër, abstenim nuk ka, s'kemi pasur sërish quorum dhe seanca ndërpritet. Në 7 maj shihemi përsëri në orën 10. PDK, LDK dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma dhe Lista Serbe nuk propozuan anëtar për komisionin për zgjedhjen e kryetarit kuvendit, siç raportoi kryesuesi i seancës konstituive Avni Dehari. Subjektet politike PDK, LDK, Lista Serbe dhe AK, Nisma nuk kanë propozuar anëtar për komisionin zgjedhor. Lus subjektin politik PDK që të propozoj anëtarin një deputet për anëtar të komisionit për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit të Republikës Kosovës. Seanca do të vazhdojë më 7 maj në orën 10, bëri të ditur kryesuesi i saj. Vetëvendosja zyrtarizon kërkesën për koalicion me LDK-n. Përmes një letre të bërë publike, kryeministri Albin Kurti është drejtuar kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku. Në letër, Albin Kurti ftoi Lidhjen Demokratike të Kosovës në një marrëveshje politike për bashkëqeverisje me qëllim të tejkalimit të ngërçit institucional. Vetë shefi i qeverisë refuzoi të komentojë përpara gazetarëve me mundësitë për koalicion me partitë opozitare. Ministri i Financave i Kosovës në emër të vetëvendosjes pranoi se është dërguar me një letër Lidhjes Demokratike të Kosovës që të diskutohet për një marrëveshje politike. Në një konferencë për shtyp, Ekuran Murati sqaron se bashkëpunimi është më i rëndësishëm se sa një pretendim për një fjalë të vetme. Ftojmë deputetët e opozitës që në vend se të kundërshtojnë pra Albulena Xhiu, emrin e Albulena Xhiut për kryetarin e kuvendit, të na bashkuan që s'paku të sigurohemi që nën kryetari nuk vjen nga lista serbe. Ky pra është qëndrimi jonë. Për këtë arsye kemi insistuar që të ketë edhe paket të marrëveshjes për emrin e kryetarit dhe nën kryetarëve që të dakordohemi për të gjithë nën kryetarët. Pra të sigurohemi
që nuk zgjedhet dikush që nuk e pranon shtetin Republikën e Kosovës si të vetin dhe që duhet ta mbrojë. Në emër të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, kryetari i saj Ramush Haradinaj kërkoi nga kreu i vetëvendosjes Albin Kurti të propozojë një kryeparlamentar të pranueshëm për gjitha forcat politike në vend. Sipas tij, ky do të ishte një sinjal pozitiv, do të ishte një zgjidhje për dalë nga kriza. Një kandidaturë unifikuese ta kryejmë çështjen e kuvendit pa konstruimin e kuvendit. Sipas kreut të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, letra e Kurtit për bashkëpunim duhet të vinte më njëherë pas zgjedhjeve dhe jo të pritej për 90 ditë. Praktika është ai që fiton zgjedhjet ose që fiton më shumë votë, bën konsulta me parti tjera, kryesisht për opsionet e çes përpara, sikurse dihet ka edhe konsulta mes opozitës. Është dashur bë më njëherë, është dashur më njëherë pas zgjedhjeve, jo më prit 90 ditë, është situatë e rëndë në Kosovë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës pretendon se Albin Kurti nuk po dëshiron të dalë nga zyra e kryeministrit. Në një konferencë për shtyp, Memli Krasniqi ftoi vetëvendosjen të ndrojë kandidatin për kryetar të kuvendit për t'i hapur rrugë krijimit të kuvendit të Kosovës. Problemi i kësaj bllokade është fakti që Albin Kurti s'ka vota mbu kryeministër. Dhe me qenë se s'ka vota mbu kryeministër nuk po dëshiron me u mat. Ne e ftojmë me u mat. Si me u mat? Ndroje kandidatin, zgjedhet kryetari i kuvendit. Pastaj ti provon me u bë kryeministër. Dhe nëse s'mundesh, vjen radha te ne, unë ju siguroj që ne do ta bënim qeverinë. Frika për me hu pushtetin është kjo që po e mban vendin peng, po pushteti nuk mahet me çdo kusht. Rotacioni i pushtetit është ajo që jep shëndet demokracisë. Kosova ka qenë shembull i rotacionit të pushtetit në mënyrë të qetë. Edhe sot duhet me ndodhë një gjë e tillë. Prandaj kjo bllokadë, sepse zoti Kurti nuk po dëshiron me dalë për zyrës kryeministrit, cilën edhe ashtu është duke nejtë paligjshëm. Deklaroi Krasniqi pas dështimit të seancës së 11 për krimin e kuvendit të Kosovës. Nga 5 maj 2025 qytetarët e Kosovës nuk kanë më nevojë për vizë për të hyrë në Izrael për qëllime turistike, për sa kohë që kanë një pasaportë të vlefshme të Kosovës dhe aplikojnë paraprakisht përmes ETA-s. Kjo është rezultati i marrëveshjes për heqjen e vizave të nënshkruar midis dy vendeve më 18 qershor 2024, e cila u ratifikua më 5 shkurt 2025 dhe hyri në fuqi më 5 maj 2025. Megjithatë, duke filluar nga 1 janari 2025, të gjithë udhëtarët nga vendet e përjashtuara nga vizat përfshirë Kosovën duhet të marrin një autorizim elektronik udhëtimi përpara se të hyjnë në Izrael. Ky autorizim është i vlefshëm për qëndrime deri në 90 ditë dhe ka një kosto rreth 7 euro. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Cilibashi u bëri thirrje votuesve nga jashtë nuk janë kontaktuar nga kompania postare DL me email apo SMS të kontaktojnë me shërbimin postar në vendin ku ata jetojnë që të informojnë mbi dërgesën postare që përmban zarfin me fletën e votimit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Sipas tij, mungesa e njoftimit apo kontaktimit nga DL vjen për shkak të problemeve me adresën e deklaruar. Sipas të dhënave të deri tanishme në KQZ kanë mbërritur rreth 144.000 zarfe zgjedhore, ndërsa nga Greqia kanë mbërritur 23.000 zarfe nga 68.000 zarfe të dërguara në total. Partia Demokratike paraqiti sërish një ankesë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve lidhur me problematikat mbi votuesit në Greqi. PD në ankesën e saj thotë se ndosa autoritetet garantuan publikisht se zarfet zgjedhore do dorëzoheshin zgjedhësve në adresën e tyre me njoftimin e bërë nga KQZ pak ditë më parë, që të paraqiten vetë në pikat e kompanisë postare DL është krijuar konfuzion, si dhe janë ngritur shqetësime serioze për transparencën, standardin dhe lishmërinë e procesit. Sipas Partisë Demokratike, zarfet jo vetëm që nuk u dorëzohen në dorë qytetarëve, por shpeshherë po përvetësohen në mënyrë të organizuar nga individë të caktuar që mund të paraqiten pranë pikave postare. Sipas opozitës shqiptare, kjo mënyrë dorëzimi jo vetëm që rrit vështirësitë praktike për mira votues, por krijon dhe hapësirë për ndërhyrje pa rregullsi dhe potencialisht manipulim me procesi. Kryeministri Edi Rama pranoi problemet e asura në dorëzimin e dokumentacionit zgjedhor në Greqi. Megjithatë, sipas shefit të qeverisë, gjithçka është kthyer në normalitetit. Përmes një video në rrjetet sociale, Edi Rama thotë se kompania postare DL i ka zgjidhur problemet që ka pasur. Por fatkeq, për në ditët e para me shpërndarjen, kompaninë etj, por tani më kompania ka vënë gjërat në vijë, sipas informacioneve që kam unë. Zarfat janë shpërndarë në për destinacionet e ndryshme dhe keni të gjitha informacionet e nevojshme për të kuptuar se çfarë duhet bëni dhe për të mos përtuar që ti të hiqni zarfat nga pikat e shpërndarjes së kompanisë. Krahasaj, ai bëri thirrje zgjedhësve në Greqi që të shfrytëzojnë momentin historik për të votuar për zgjedhjet e 11 majit. Desha të përcjell një thirrje, një lutje, një mesazh
për të gjithë ata që janë regjistruar si votues në Greqi që të marrin zarfat dhe të mos e lënë pa përdorur mundësinë historike për një takim me historinë. Është një mundësi historike për të qenë votues për herë të parë në jashtë kufive të Shqipërisë, por është edhe një takim me historinë për të kyçur përfundimisht Shqipërinë në shtëpinë e madhe të Bashkimit Evropian. Pasi u paraqit në gjykatë për aferën e dyshuar të klubit Partizani, ish kryeministri Sali Berisha sulmoi dhe gjyqtarin Irena Gjoka duke thënë se rezultoni dënuar me 3 muaj burg dhe gjop për 1.500 eurosh për falsifikim në vitin 2005 nga Kolegji Penal i Aninës. E dënuar me burg në vendet fëqi dhe përdorej si sklave nga Edi Rama dhe regjimi aktual. Irena në 5 mbi emra e përfolur për shfete gjysmiliorshe, jo në një, por në disa raste. Rezulton se në vitin 2005 është dënuar nga Kolegji Penal i Aninës me burg dhe gjop. Ndërsa nuk munguan dhe akuzat ndaj kreut të SPAK Altin Dumani. Në vend se të vuaj dënimet është lartësuar në kryetaren e gjykatës speciale nga Edi Rama, Taulant Balla dhe është kërcdorur në shkallë ekstreme nga Altin Dumani. Shqipëria fillon dhe përgatitet për sezonin turistik. Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha përmes një video promovuese njofton oraret për të vizituar muzeet, kalat dhe vendbanimet kulturore. Ministri thotë se nga data 5 maj deri më 31 tetor të gjitha muzeet, parqet arkeologjike, kalat dhe sitet e tjera kulturore në vend do të jenë të hapura për vizitorët çdo ditë të javës nga ora 9 deri në orën 19, ndërsa kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama shpërndau një video duke theksuar se na ndajnë 3 ditë nga ulja e avionit të parë. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.